Jemi në hapësirën televizive që i dedikojmë shëndetit edhe vëmendjes që i kushtojmë ushqimit, por këtë radhë kemi përzgjedhur në fakt të flasim për sëmundjen celiake, por cilat janë simptomat, mbi të gjitha si mund ta evidentojmë nëse jemi të prekur nga kjo sëmundje dhe çfarë kujdesi duhet të tregojmë për ushqimin nëse ne kemi këtë lloj sëmundje, do të jenë aspekte që do të flasim me dietologën Jola Kaci. Jola, mirëmëngjes dhe mirë se më erdha. Mirëmëngjes, mirë se u gjeta. Takohemi edhe këtë të njëjtën për të folur për rëndësinë e ushqimit, por këtë radhë jemi kategorizuar disi, mirë po dua që ti informojmë fillimisht të gjitha këtyra që na ndjekin se çfarë ne kuptojmë me sëmundjen celiake. Atëherë, sëmundja celiake është një sëmundje e sistemit tretës, është një sëmundje autoimune, gjithmonë mund të ngatrohet edhe si një sëmundje alergjike për shkak të simptomave dhe gjitha këto që kemi, por duhet ta theksojmë se deri më tani e dimë se një sëmundje autoimune, që kryesisht prek sistemin tretës, gjithashtu duhet të dimë që vjen nga proteina që gjendet tek gruri, tek thekra, tek elbi, proteina që quhet gluten. Prandaj në këtë në rastin e kësaj sëmunde, do thotë që ne jemi intolerant ndaj glutenit. E qartë. Por si mund ta kuptojmë këtë? Vetëm duke i konsumuar këto produkte? Na sjellë një reagim apo? Shpesh herë ne këtë mund ta marrim edhe nga ato që unë shoh me pacientët e mi. Shumë shpesh e ngatrojmë me sëmundje të tjera ose ne kemi psikologjike nga keq informimi që kemi për shkak të rëndësisë së drithrave dhe karbohidrateve. Shumë shpesh e dëgjoj këtë që nuk është se konsumoj bukën pasi më fryn ose të gjitha këto. Një ndër arsyet kryesore ose simptomat kryesore që ne kemi është fryrja, që kemi një fryrje në stomak që nuk na e toleron atë që marrim nga ushqimi. Normalisht kjo është një sëmundje që duhet të kemi një test specifik, pasi shumë shpesh mund të ngatrohet. Mund të ngatrohet duke ditur që të gjitha këto produktet e drithrave, të gjitha këto, ne i quajmë si produktet të dëmshme, që është diçka që është e gabuar, duhet të marrim energjinë, karbohidratet dhe nga këto. Prandaj është e rëndësishme që jo vetëm diçka që lexojmë ose dëgjojmë, por të jetë një diagnostifikim i vendosur nga doktori. E qartë. Dhe ndërkohë ndalemi edhe tek fotot që na ke sjell për të ilustruar pikërisht edhe aspektet e kësaj sëmundje që ne po trajtojmë. E tham në fakt që shkaktohet nga një proteinë quajtur gluten, ku e gjejmë tek drithrat si gruri, elbi, thekra, tërshëra, kryesisht këto janë produktet ku gjendet edhe që na dëmtojnë. Nëse i referohemi një sëmundje të tillë, ç'mund të themi për kategoritë që prek, janë kryesisht të rriturit apo edhe fëmijët? Më përpara ka qenë më shumë që gjatë studimeve që janë bërë, kanë qenë gjithmonë fëmijët që kanë qenë të prekur, por është vënëre që edhe të rriturit ndodhë që të preken nga kjo lloj sëmundje. Normalisht është një sëmundje, mund të thuhet që mund të jetë edhe gjenetike, por ka edhe faktor mjedisor që ndikojnë dhe duke ditur se gjithçka ndryshon, konsumimi i gjërave dhe ambalazhimi, paketimi, përgatitja, gjitha këto ka një rëndësi të veçantë, është një sëmundje që mund të shfaqet edhe më vonë. Faktorët që mund të shfaqet kryesisht nuk është se dihen dhe janë 100% që janë këto faktorë, është një sëmundje e re që nuk e kemi atë informacionin e duhur dhe mund të dim shumë pak se sa mund të jemi realisht të prekur. Probabiliteti është shumë pak apo është një sëmundje e përhershme? Është një sëmundje e përhershme deri tani. Nëse ti prekesh nga kjo sëmundje, do të thotë që e vetmi shërim që mund ta quajë ose kurimi joti është që të konsumosh produkte pa gluten. Pra i shërim nuk ka. Thjesht duhet kujdesesh për gjatë gjithë jetës. Normalisht që po, deri më tani kjo është e ditur. Që të thuash nuk ka shërim dhe duhet të kujdesur është diçka e madhe dhe njerëzit mendojnë po si unë nuk do të konsumoj drithrat, nuk do të konsumoj bukën, sepse kemi shumë produkte që i marrim nga këto. Atëherë është një, si të thuash që kemi një lehtësim, duke ditur që kemi produkte që i merret gluteni si miellit edhe të gjitha këto, është një markë, janë marka të veçanta, janë më të kushtueshme do ta them këtë. Normalisht nuk e di nëse shteti duhet ti mbështes këta persona sepse është një sëmundje që kërkon për kushtim edhe kosto. Ka kosto, duhet patjetër që po. Patjetër që po, nëse ne një produkt si buka mund ta marrim me një çmim real, ajo mund të jetë dy fish produktet që janë pa gluten. Prandaj ka një kosto të veçantë. Përveç gjithçka që ti do ta konsumosh, sepse është e rëndësishme të dish edhe psikologjinë e pacientit që ti ke përballë dhe vështirësi që ai haset gjatë ditës, sepse jo gjithë mund ta marrim diçka me vete ose gjithmonë nuk është se gjendet realisht kudo si produkt. Ka të vështirësitë veta sepse ti je gjatë gjithë kohës shumë person
persona të paktën në një rast që un kam pasur, sepse është se mundje rall, thot që në fillim un duhet të konsumoj vetëm perime, vetëm këto, edhe nuk e kam një minutë të zgjeruar. Plus është edhe psikologjia në momentin që ti ke që un nuk më ta konsumoj këtë, sikur ti e kërkon më tepër. Si të gjitha sëmundjet, zakonisht, që ndoshta na kufizojnë në një aspekt, por ne jemi më të prirur për të realizuar ato gjëra. Megjithatë, nëse ne duam të përcaktojmë, le të themi moshën kur ne mund të prekemi nga kjo lloj sëmundje, ti edhe saktësove, pra mund edhe ti jetë genetike, trashëgueshme. Në rast se nuk është genetike, cili është, le të themi, cila është periudha ku ne mund të prekemi nga sëmundja celiake? Nuk është që ka një moshë të përcaktuar, mund të jenë gjithmonë moshat më të reja, është si fillim, pasi është një sëmundje që nuk shërohet, janë gjithmonë moshat e reja të prekura, duke filluar nga fëmijët, pastaj adoleshentët edhe më të rriturit. Është ky diferencimi që bëhet, por gjithmonë, unë gjithmonë do ta theksoja, nuk duhet të ngatrohet me ato që dëgjojmë edhe gjitha ato që un kam një fryrje dhe simptomat që ne kemi, që mund të jetë kjo sëmundje, është një sëmundje rrallë, nuk është që nuk gjendet, por duhet të dim edhe duhet të jemi të mirë informuar dhe me diagnostifikimin e doktorit gjithmonë. Si e kuptojmë ne që jemi të prekur nga kjo lloj sëmundje? Cilat janë ato simptomat? Atëherë kemi disa simptoma që është fryrje barku, humbe peshe, dobësimi i muskujve, anemi, diarre, humbje oreksi, dhimbje të kyçeve dhe të kockave, skuqje lëkura, mund të jenë edhe disa të tjera, por këto janë kryesoret. Ndër të parat që mund të themi është fryrje barku edhe humbje peshe. Por në të tjerëve që ndoshta nuk jemi të prekur nga sëmundjet celiake. Normalisht që po. Edhe prandaj ke të kuptohet. Sa që konsumojmë një lloj produkti nga ato që ne përmendëm, pra nga kategoria e brumrave që përmbajnë glutenin, e kemi një lloj fryrje barku. Si mund ta diferencojmë, le të themi situatën? Normalisht që po, përveç fryrjes së barkut, do thotë që mekanizmat tonë në zorë që quajmë villin, ndryshe strukturat që normalisht formimin e tyre kanë si një formë të gjatë, në momentin që ne jemi të prekur nga kjo sëmundje, do thotë që janë të rrafshuar, do thoja, ose dhe do thotë që ne fillojmë të humbasim peshë. Sepse organizmi jon prodhon antitrupa, e merr si diçka të dëmshme, në këtë rast glutenin, dhe nuk merr të gjitha lëndët që ne në nevojiten. Në rastin ton, që janë nga drithra, dim që marim energjin, karbohidrate dhe të gjitha këto, në qose ti nuk i merr, do të thot që ti ke humbje peshe. E para, që është pas fryrjes së barkut, po shohim që kemi pastaj në qose ti ke një keqëshqyre në këtë rast, do të thotë që ti ke edhe lëkurë të kuqe, të kruar, kemi një dhimbje, jemi gjithmonë të lodhur, në momentin që ne konsumojmë këtë produkt me një herë, e dim që në shkakton çrregullime, kjo është ndër kryesoret. Ngjason pak me anemin? Ngjason me anemin për shkak se është edhe tek simptomat, duke e ditur që është një keqëshqyrje dhe anemia vjen nga keqëshqyrja, janë të ngjashme. Ne kuptoj. Ndërkohë diagnoza që e përcakton që kemi të bëjmë me këtë lloj sëmundje janë teste serologjike të specifikuara që ndodhin, që realizohen, normalisht, por gjithmonë e kemi më shumë që është në më biopsinë e zorrës së hollë. Realizohet testi që do thotë që është e përcaktuar që ne kemi apo nuk kemi konkretisht të lloj sëmundje. Kemi edhe simptomat e sëmundjes tek fëmijët. Normalisht edhe tek fëmijët ngjasojnë, por tek fëmijët duhet kemi më shumë kujdes pasi është periudha e rritjes, kanë nevojë për energji, kanë nevojë për kujdesje gjatë gjithë kohës, duke ditur edhe shkollën e të gjitha ato që ndikojnë një sër faktorësh. Tek fëmijët duhet kemi një përkujdesje më të veçantë, pasi është mosha, mund të kemi edhe një ngadalësim të rritjes, ngadalësim në zhvillimin mendor, prandaj është e rëndësishme që të kemi kujdes të veçantë. Për gjithë ata që thonë, po këto produkte janë shumë të nevojshme, unë si do t'i marrë këto produkte? Përveç ose vlerat që ne i marrim në sajt të këtyre produkteve. Edhe pse me sa kuptoj zgjidhja e vetme është një dietë pa gluten. Pa gluten. Çfarë zëvendëson? Produktet që janë pa gluten, por unë do të shtoja edhe e di që mund të jetë edhe pak shumë persona nuk e pëlqejnë këtë, të paktën atë në rastin që unë kam pasur, është edhe buka e misrit. Mund të jetë një alternativë. Është shumë e vështirë, më duhet ta them. Zgjidhja e vetme është gjithmonë një dietë pa gluten. Duhet të konsumojmë produkte që nuk kanë gluten. Siç thash, është pak e vështirë,
por që nëse ne në Shqipëri mund të themi do të kemi marka edhe një shumëllëshmëri më të madhe edhe një përkrahje që na duhet dhe që jashtë është kjo përkrahje nga shteti, do të ishte më e lehtë, pasi është e kushtueshme. Dhe dieta, le të përcaktojmë një dietë duke i ju referuar vakteve që duhet të konsumojë një person i tillë. Nisëm nga simptomat, nga analiza që ne bëmë e kësaj sëmundje, pra jemi në momentin kur ne kemi konstatuar që vuajm nga sëmundja celiake, si duhet të sillemi me përzgjedhjen e ushqimeve dhe mandej përgjatë procesit ushqyerjes. Dieta duhet jetë mirë balancuar në kuptimin nëse një person normal konsumon bukën edhe gjitha këto që është plus të tjerat, ne në rastin ton kemi problemin konkret të bukës dhe të drithrave. Shpesh është edhe mielli që shitet pa glutene dhe fatkeqësisht duhet të jemi edhe ne që na duhet pa kohë sepse duhet i përgatisim vetë. Të gjitha këto mund të luajmë pak a shumë me recetat që të kemi edhe një kombinim. Shpesh unë e shoh që në recetat që të miellit pa gluten kanë edhe ato përzierje, po jo ti bëj pak më të shishme, pak me djath ose diçka në rastin konkret mund të ketë një ëmbëlsirë, një kek që mund ta përdorin, duke ditur që ëmbëlsirat në shumicën e kohës duhet edhe mielli. Mund të kemi edhe këtë kombinimin që mund të përgatisim vetë. Rasti konkret mëngjesi është gjithmonë siç e kemi përmendur, me të gjitha ato që na duhen për mëngjes, me vezën, me glutenin, edhe jo, nuk e përmend. Natyrisht, nuk kemi të kufizuar. Patjetër që jo, gjithmonë në drek suprat, në tani do të na duhen drithrat, por që mund t'i marrim siç thash produktet pa gluten, darka një supë lehtë dhe gjitha këto, do të ishte më së e duhur dhe më së e shëndetshmja. Ndërkohë, nëse ne nuk e zbatojmë këtë lloj diete ose nuk i ndjekim këtë lloj rregullash, çfarë ndodh me organizmin tonë? Atëherë është gjithmonë edhe janë këto që i shikojmë, janë që në momentin që konsumon diçka menjëherë ato që kanë që janë intolerant ndaj glutenit kanë një fyrje të madhe barku. Edhe ti me një herë merë pasojë. Normalisht për 24 orë mund të jetë pak e vështirë, sepse je gjatë gjithë kohës i shqetësuar, ke atë dhimbjen tënde, por që pas 24 orësh, në qoftë se ti nuk e trepron, gjithmonë kthehesh në atë normalitetin tënd. Janë këto simptoma që nga një herë janë aq të mira që ne e kemi atë dëshirën për të konsumuar dhe mund t'ja lejojmë pak së vetë. Në ndodhen e të patjetër që po. Nuk prekemi nga, nuk kemi të prekur nga sëmundja celiake, por është e sikletshme. Është e sikletshme. Që tregon se duhet i themi stop abuzimit me këto produkte nëse e kemi këtë lloj problematike. Megjithatë, nuk është një problematikë që nuk mund të kontrollohet. Jo, është një problematikë që është në fillim mund të jetë e vështirë pak a shumë për të kuptuar, duke parë edhe keq informimin që kemi sepse shumë shpesh në dieta që ne ose njerëzit e quajnë diçka të shëndetshme, në momentin që ti nuk do të konsumosh bukë, shpesh në regjimet e mia ushqimore është që ti më ke vendosur në drekë dy feta bukë. Unë nuk konsumoj kaq shumë, nëse zbatoj këtë regjimin tënd që ti e ke vendosur, unë do të marr kilogram, nuk është se do të hum kilogram në rastin më të shpesht që unë kam në regjimet e mia ushqimore, por është komplet e kundërta, pasi gjithçka është e llogaritur, janë llogaritur madje në gramaturat më të vogla, edhe në momentin që unë pyes personin që kam përballë, po më tregon një listë çfarë mund të ushqesh ti gjatë ditës, normalisht rutina jote e ditës, nga ato që më thot edhe duke mbledhur edhe duke i bërë llogaritë të gjitha kalorive, ai merr dy fishin asaj çka ia pun. Gjithmonë kemi thënë që duhet të jetë një sy i ngopur, prandaj edhe pjatat në regjimin ushqimor duhet të jenë të bollshme dhe të shëndetshme. Të ka rastisur të kesh pacient që janë të prekur nga kjo sëmundje? Unë kam pasur vetëm një pacient nga kjo sëmundje dhe normalisht... Si e ke kuptuar, po ka qenë në dieni pacientja? Ka qenë në dieni, pas ta më ka kontaktuar mua. Si kishtë zbuluar për të, edhe për të kuptuar disi, le temi mënyrën, pa tjetër që po. Edhe qasin që kemi nësi qytetarë kulturën, për më tepër kundrejt sëmundjeve të tila? Pa tjetër që po, thot në momentin, unë e kam pasur me këta në momentin që unë gjithmonë e kam kuptuar që kam një fryrje të tepër, që gjithmonë ndihem e shqetësuar, edhe okej, jam munduar të heq bukën në shtëpi, por e kam parë që jeta që kam jashtë, momenti që jam në një drek ose në një darik jashtë, më është dashur t'i konsumoj këto produkte me patjetër dhe kam pasur shumë të vështirë që të jem edhe shoqërueshme, ka pasur edhe ajo problematikat e vetas, pasi në momentin që unë dalë konsumoj diçka, me njëherë do të bëhem keq edhe gjithë e dinë që unë nuk mund të dalë ose nuk mund të haj jashtë, pastaj ka thënë që mund të jetë diçka që nuk
shkon me mua, pse është gjithmonë sepse ka provuar disa herë, mos ndoshta unë kam gabim edhe gjitha këto, të paktën këto janë ajo që më ka treguar dhe ka thënë në momentin që kam shkuar te doktori dhe me testin që kam kryer, më ka thënë që ke këtë sëmundje. Jam munduar në fillim vetë që të kem ato alternativat jo nga interneti, jo nga këto, pastaj normalisht e kuptoj rëndësinë dhe alternativat që mund të jepni, edhe pati rezultat, kjo është më rëndësishme. Megjithatë është një problematikë shpesht apo e rrallë në vendin tonë? Është problematikë e rrallë. Nga 200 deri nga 200 njerëz mund të kemi një, mund të themi është probabiliteti. 1 në 200 është pa. Raporti. Patjetër. E mirë, të paktën ky është një tregues pozitiv, le të shohim këtë lloj aspekti. Por është e menaxhueshme, çka do thotë, s'ka vend për panik. Mjafton të jemi korrekt me pjesën e ushqimeve, me pjesën e produkteve, edhe kryesisht me regjimin ushqimor. Patjetër që po. Kur themi që nuk është, është një sëmundje rrallë, nuk do thotë që nuk ka shumë, por nuk është se dihet edhe shumë. Megjithatë, është e rëndësishme që të dim edhe se kur, do më thënë në kuptimin që ka shumë persona që është një sëmundje rrallë dhe unë nuk e di se kur do të vazhdoj ose se kur të ndaloj, do të dim që është një sëmundje që gjithmonë kemi pa gluten. Kjo është e rëndësishme. Ndaj këshillat e tua për këto persona, por edhe për ne të tjerë që ndoshta mund ta kemi dhe nuk është se na ka vajtur mendja që mund të jemi të prekur nga sëmundja celiake. Për ata që kanë këto simptoma, unë do të thoja që është shumë e rëndësishme të konsultohen me një doktor edhe të bëjnë këtë testin që është e nevojshme. Pastaj pjesa tjetër e regjimit ushqimor dhe një dietë e mirë balancuar është shumë e rëndësishme. Gjatë gjithë jetës. Normalisht që po. Me disa raste ku edhe mund të provojnë patjetër që po. Në mas të kufizuar në mas të kufizuar, duhet të kuptojmë se edhe psikologjinë e personit që kemi përballë dhe sa e rëndësishme është ushqimi edhe unë e them që është një nga këto cilësitë më të mëdha dhe nuk do të privohemi nga kjo.